Vazhdon sherri mes shoqeve të dikurshme, Tanya left the chat, ku njët e reperes ishim për Dafinën. Nga shoqëria e tyre, sollën edhe një bashkëpunim i cili rezultoi shumë i suksesshëm, por papritur Dafina dhe Tanya prishën raportet dhe kjo u reflektua edhe në rrjetet sociale ku shpesh janë thumbuar. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Jo publikoi një video në TikTok ku shfaqet me mikeshën e saj e cila po ashtu quhet Dafina, ku shkruan: "Pa mua nuk ekziston ajo, pa të nuk ekzistoj unë." Me shumë komenteve diku shkruan: "Tanya left the chat, largohet." Mirë po gjithë vëmendjen e ka marr Dafina e cila shkruan: "Më mirë." Ndërkohë Tanya nuk ka qëndruar në heshtje, reperja ka postuar një foto me bikini ku teksta ka shkruar: "Prej syzeve Prada ku je, nuk po të shoh fragment ky nga kënga e saj e fundit."